të dytë alarmit të në studio për të vazhduar me një temë tjetër në fushën e kinematografisë dhe teatrit. Patjetër, do ndalim pak tek shfaqja Planeti i Gjelbër që u dha në teatrin e Gjilani gjatë ditës së djeshme. Kjo shfaqje trajton fakt temën e një shkencëtari cili bashkë me dy fëmijë kurështar bien para një pune të madhe, pra ta shpëtojnë në planetin nga ndotja e ajrit. Një tematik shumë aktuale edhe këtu në Kosovë, e përkthyer në një shfaqje dhe që i përshtatet realitetit. Por ne do të bisedojmë këtu me regjisore Natyr Kallaba dhe aktorin Qëndrim Kçiku, po atë do ta kemi më vonë derisa të vi, regjisore ne kemi këtu, kështu që ta mirë presim në studio. Mirë se vini. Gratë që të kemi në studio, se e fillove ditën fillimisht. Dita u fillu shumë mirë, mbasi veç po flasim për teatër. Ditë që kam fillu shumë mirë. Por me mëngjesit se pas ke problem shumë apo jo? Zakonisht mëngjesit i preferoj shumë a shumë, sidomos edhe në intervista, kështu që shfrytëzoni radion mirë. Na vjen mirë që je këtu. Kështu persona kërkojmë. Do këtë janë shumë ma të pak ta persona që e dëshirojnë mëngjesit në intervista. Shumë atë pak. Definitivisht, kjo shumë e pakët. Si që edhe dhe flasim për teatrin dhe për shfaqin, që është dëndjen një shfaqin që i përket shumë aktualitetit, apo jo, si shkoj fillimisht dje gjithka? Me thënë drejtën, procesi ka qenë pak u përshpejtu puna që kemi pas ko shumë pak, do me thënë i kemi pas në dispozicion 2 javë, për me përfundu gjithë procesi. Si tekst, si tematik, do me thënë ka qenë më t'i ko e mendu me nga ana jam, por i erdi dita në teatrin e Gjilanit me konë si tekst më inskenu edhe për fatë të miru inskenu. Tema është shumë aktuale, tema është shumë e përgjithshme. Jemi mundu maksimalisht me kap ato ma të rëndësishmët edhe me interpretu të fëmija dhe me shku si mesaj. Po besoj që ja kemi dalë edhe fëmijë të reagimi të në loja e aktorve ka ndiku shumë mirë edhe ko paskoje janë inkuadru së bashku me aktorët edhe në vek interesant që sot informum ka qenë. Një kosisht edhe knaqësi që kam fillu gradualisht me mëndu për ambientin, me mëndu për vendin cilin ata jetojnë. Normalisht, pra e kanë kuptu edhe e kanë marrë thelbin e gjithë shfaqjes. Cilat kanë qenë mendimet e tyre, dje, edhe propozimet e tyre, por edhe si propozohet që truhet ambienti për mes kësaj shfaqje? Ne me aktorët jemi mundu maksimalisht me qenë sa ma shumë arktim edhe mesajë mi u dhonë ma në të lojës. Ideja ku këm dash mas shumë ti më konë ma kryesore ka qenë shkenstari, që shkenstari ka qenë dje për një karakter dje për që sharak nga në thmive, dhe më thonë është paracit me pijame, me libra të ndryshme, me eksperimentet. Bash ashtu si paramendojmë shkenstari. Zakonisht i paramendojmë ashtu, po imaginata thmive i te i kalon ku fit tonë, kështë që kanë reagu edhe kanë bashkë bisedu së bashku me aktor të në konë, që kjo ka qenë ndoshta nërësia më e madhe dhe për neve si ekip që kemi pas në pështetin e fëmive. Kështu që dhe më të nuk kanë qenë të qetë asë njëherë gjatë gjithë të premierës që është donë. Êshtë edhe një sfit, le themi, për aktorët, por edhe për gjithë ekipin që të ndërhyjë publiku. Në këtë rast publiku i vogël, fëmijet e vegjël të cilët jenë aty, po duket se e keni shijuar këtë procesin, apo jo, ndërhyrje fëmije dhe... Kogja sfit, bile para se me dhonë premiera i pregadit, a thash pregadit, no, edhe një tekst tjetër me pas, kogja është sfit për aktor, sepse nuk mund është me i parashiku fëmijët, a kanë me bisedu, a ka me dal një fëmijë në sken, a ka me pas qef me marë zbashku fjallin me aktor, po aktor gjithmon janë të pregaditur në gjithdo sfit, kështë që ja kanë dal për të mirë. Dhe duket sikur ka qenë pjesë e skenarit, që s'ka qenë pjesë. Sok, ashtu pjesë e skenarit, por mirë. Kjo është një shfaqje që është dedikuar për fëmijët, apo jo, le themi, por mund të shojnë edhe moshat të tjera më të mdaja? Po, pa tjetër, shfaqje është duhet të përmendë edhe autorën Arife Halite. Kjo shfaqje është punu edhe në New York, nga mëstaraj të përmendin nga Diar Zani, dhe më thone ka marrë tekstin nga Arifja, është punu edhe në Podujev, më sa di, tash është edhe ma dje të atër Gjilanit premier. Kjo shfaqje është mendu në basë fesave të fund vitit vazhdoj me repriza tutje, por ju vetëm në teatrin e Gjilanit kemi mendu
me pas repriza, dhe më thonë me shfaq edhe në teatrat e qyteteve, sidomos në vendet pak më të vogla, mi jo dhe mundësi edhe fëmijëve të tjerë, se puna teatrit dhe shfaqeve të fëmijëve ka gja problem, edhe ka munges shumë të madhe. Dhe me qenë se pas ka hutu prej Amerikës, na vi bile në gjitha qytetet e Kosovës, ta shumë e me dhe këtë. Pa tjetër, dohet me dhe maksimumin me pat gjithë fëmijët. Cilat janë planet tani, cilat qytete parashqiet që të fillojnë së pari, me qenë se premiera ishte sukseshme në Gjilan, do vazhdojnë më pas me repriza, por çka do bëhet në qytete tjera? Po, do i kemi mbet pak bërç teatrit të Gjilanit, dhe më thonë fëmijëve të qytetit Gjilanit, sepse për fat të mirë janë shit biletat gjitha, po thuaj se për 2-3 ditë, kështu që ka fëmijë që presin ende. Njerë do të fillojnë mbas festave të fund vitit në janar me repriza në Gjilan, pastaj do vazhdojmë kështu në rrethim me afer. Besoj që ka me pasi cili teatr. Normalisht. Në Gjilan, duket se shpresat janë të mëdhaja, le themi, për fëmijët të cilët po vinë në teatr, apo jo, sepse si që thatë, janë shitur biletat me njërë, si është gjendja në përgjësi? Me thonë drejtën, më basi vesh në Gjilan më shumë po mbjen me punu, ka, dhe më thonë, fëmi shumë tregull, ka shikush me ri shumë tregull, si nga ana fëmijëve, po edhe nga tritor. Edhe vazhdimisht kërkojnë që edhe ata me u kyç në teatr të në kohën. Kështu që veç dohet ndoshta fokusi me ardhe më shumë tek fëmijët, tek dëshirat të tëne, të arktimi tyre, edhe me pas sa ma shumë ndoshta edhe me teatr. Normalisht. Ju gëzon kjo fakt, edhe pse i ke qelë pun vetës, se do të vinë dhe një dhjetë aktor të tjerë të vegjel që duan të jenë pjesë. Me thonë drejtën, kom pas përvoja edhe me aktor më të vegjel. Aktor më të vegjel ndëgjojnë më shumë. Ndëgjojnë më shumë edhe nuk din shumë rrët teatrit edhe kanë qef me pas gjitha. Pa një farforme është më e letë. S'kisha thonë që është më e letë, po thjesht presin gjithë shka prej teje, edhe te tani je gatshme prej zeros me fillu me ta me punu. Po mirë është. Për deri sa ka aktivitete dhe shfaqe për fëmi, të atre di që është. Kjo është një gjë e mirë sa e përket kulturës dhe botës së teatrit atje. Ka ndonjë datë se kur të bën përsëritjet apo ende nuk e keni vendosur? Nuk e kemi vendosur, menaxhmenti po besoi teatrit do të më marrë me këtë çështje, sepse në teatr Gjilanit ka më qenë tash edhe festivali Flaka i Janarit, aja do t'i marr një javë dy të mira, kështu që po besoi që ata do ta menaxhojnë shosh më së miri dhe tash që është menaxhu, po besoi që shumë shpajt kemi me pa planetin e gjelbërt. Në anën tjetër, sa keni pas në shtetje edhe gjatë këti projekti, për edhe të projekteve të tjera, që më sjellë sa më shumë në tregun e teatrit edhe me pas lara mani të shfaqeve? Mbështetja nuk mungën, dhe është ato të me konë ma shumë të motivum në si regjisor, si kryos. Nëse të ki ide ose di shka si cili teatr është në gjendje me të mbështet, me të përkranë ide të tua, qka do qofshën, ose për fëmi, ose për të rritur. Kështu që veç do të me pas motivin edhe me vazhdu me punu. Definitivisht. Pas planetit të gjelbërt, kemi diçka tjetër në plan që po punojmë? Pas planetit të gjelbërt, jam duke me ndu diçka, po konkretisht jo, alo. Shkojmë janë me planet gjelbërt, ta bëjmë planetin e gjelbërt. Ta kryjë misionin dhe pas da vazhdu me punë. Ta pastrojmë pak tokën se ka nevoj të për shumë toka. Është e nevojshme shumë në fakt, sidomos në këto dimri, të ko dimri, ku vjetë në pa edhe më tepër, si nga ajri edhe gjërat të tjera. Këndështë është një mesajë edhe për brezin e ri, brezat më të vegjel, të cilët prim fillim i marin ato dje dhe pas taj ku rritën dhe nga dalë i zbëtën, sepse teatrin bi gjitha është edhe mësim për ata. Sakt, sidomos shfaqja planeti gjelë për ka qenë shfaqje edukative arsimore. Ndëgjova dhe nga mësuesët ato që kanë qenë prezente, dhe më thonë ka qenë edhe si lande dhe si projekte që kanë bërë së bashku me fëmit. Edhe u lidhë pave dhije kështo, veç rrasisht ka ndodhë, është lidhë edhe ndoshta edhe fëmit, kur kanë dhe menime, kur kanë dhe informata, dhe më thonë kanë dalë së bashku me aktor. Êshtë diçka që është mirëprit nga fëmijet, nga mësusit, por po besoj në anën tjetër edhe nga prindrit, apo jo, sa kanë qenë bashkëpunu, sa kanë shprej dëshirë që një sjellë fëmijet e tyre në përshfaqe. Zakonisht këtu ju në organizu me shkolla, kanë qenë ma shumë mësues se këto. Po besoj që herën tjetër kam e pas ma shumë prind. Bile duhet me shtu pak skenarin për prind, që mos me dalë me nga 2-3 vetura, se cili prind, që njerë duhet me ndalë qëtë vetura, tani me pasru edhe kjo është një problem, këndi duan publik, pas taj vetura, është pak problem.
është e cikën, është e cikën atë, dhe më thonë, temat që i kemi bisedu kanë qenë makinat, ka qenë, dhe më thonë, reciklimi mbeturinave, djegja që ju bëtë mbeturinave, pastaj janë përmendë edhe bicikleta që do të më përdore dhe me shku për nevojat të ndryshme me biciklet. E fëmit kanë reagu që do të veç për arktim bicikleta, tash na do të më thonë që do të për arktim, për argëtim, falni. E kështu që mirë, ka pas tema, po shpresoj, që mesazhi ju është vënë mirë fëmijëve dhe i kanë bajt mend sakt çka qysh do të. Patjetër, dhe përfshir këtu edhe magjinë e skenës dhe atë që ti jep teatri, duket se marrin më mirë informacionin apo jo. Sakt, për këtë arsye është mirë disa nga temat ose disa nga këshillat që i bën fëmijëve është mirë që përmes teatrit, domethënë përmes lojës, përmes zakonisht fëmijët për mi tregu diçka, për marrë këtu një fëmijë, do është më konë edhe vetë si fëmijë, me u bo fëmijë. Kështu që po ka ndiku, një shkenstar, kërë e kam po në atë gjendje, dveshun, ata kam besu që po, po mund ka me dhënë dikosh në që gjendje, se zakon e shkonë moderne tash pak, janë kompliku gjërat, edhe pamja fizike, për informacione, po. Do, e, si do mas për fëmijët, ata janë analisa të tepër, të mirë që dosh me pas kujdes kur dalë para të në. E dim këtë, sepse normalisht analizojnë çdo detaj të mundshme, detaj që nuk i di ti, dhe veç kur thon aty e hipë për bërë e këtë e po. Veç kur ta bën një pyetje që ti habitesh. Si regjizore, është e vështirë për të punuar me shfaqje të cilat kanë target fëmijët, që si që thamë deri më tani, kanë një vëmendje maksimale, edhe ndaj detajeve që ndoshta dhe ti si regjizore nuk të ka shkuar në mendje kur. Me thonë drejtën është shumë a komplikume kur të punojsh me fëmijë, se fëmijë është shumë i sinqert, e fëmijë është din me ndajtë si një i rritu në teatr. Dhe me thonë, ishte edhe një piesë ku aktori i pyth fëmijët a do të më ndimoni ta gjejmë planetin e gjelbër, disa kanë thonë jo, a dhe një janë përgjigjë. Ta shti do shtë të në konë me qani pregaditë, ta një puna mesajit. Kemi mendu shumë me ekipën se si ka mu transmitu që ai mesaj të këfëmijët, në qëfar mënyre, në qëfar forme, pas taj ka qenë edhe personajë kryesor edhe shumë i dashëm për fëmijët naratori. Për mes naratorit, unë këmë dashë gjithmonë, ai ka qenë edhe më afër publikut, edhe mesajë ju i shdhën ma mirë edhe është i pranum ma mirë për fëmijët. Po edhe kujdesi është i madha për jo natës, se qëfar thuet, se qëfar shkruet, se si e bëjnë lojën aktoriale dhe aktore që janë në skena, po ja? Sakt, duhet me pas te për kujdes ma se veç kemë të bëjnë me fëmi, pasaj puna se si e apë mesajën, se si kam imbet mesajën e mendje, që anë te për pesh. Është një përgjithësi shumë e madhe. Dhe si që tham që nga fillimi, nuk do të kemi bisedën vetëm me juve, sepse do nga bashkohet edhe aktore që ndrim qiku, i cili tash më rështu, që që eftojmë në studio. Pa tjetër, të që me ta mirë presim. Mirë se vini. Mirë se vini. Mirë, ju si po kaloni? Mirë edhe ne, po boni muhabet për shfaqjen e po na shkon të shumë bukur, shumë mirë. Faleminderit për ftesën edhe për mundësinë. Ishte një shfaqje shumë e mirë. Besoj ala jemi në atmosferën që kemi përjetuar dje. Sidomos kur ka qenë salla e mbushur plot me fëmijë, kjo një ndjenjë është e papërshkrueshme që nuk blihet me kurfar çmimi. Shumë ju ndi mirë. Ju ndi tepër mirë me ata fëmijë që mas një kohë shumë gjatë, teatri Gjilanit ka fillu, du me thonë, drejtore Erson Zimberej me projektin teatri Magjik fmive me këthy për sëri, dhe ka e mirë, edhe ka shku shumë mirë, shumë që edhe fmit shumë i kishë marmali me po një shfaqe, u breke që shumë edhe ka ndo shfaqen. Si është me pas një publik fëmijësh për para? Është shtirë, se fëmi nuk mund është të rrashtë, janë shumë sinqerë dhe shumë është problem me rajtë fëmina. Ja të besojnë, ja nuk të besojnë, kështu që është përgjësi, përgjësi. Dhe të ndryshojnë tekstin. Pikërisht, në gjuam që të ka ndërhy, ke pasur dhe bashkë aktor nga publiku të vegjel. Kemi pasur shumë, dhe më dhënë se është shfaqja, ashtu si që ka parë regjisorja, është interaktiv me fëmijët, se është një shfaqje, një tekst edukues, që përveç që e të regojmë një histori një prallë me shkenstarin dhe Benin edhe Nilin, edhe mësojmë qysh më kujdes fëmijët për natyrën,
mos mi prej pemt, mos me hudh më falin beturina, e kështu me radhë. Një shfaqje me mesazhe dhe edhe edukative. Kjo është më rëndësishme. Kanë qenë aktive fëmijët, çka të shumë kanë qenë. Ose si u përgjigjen në pyetjet nga shfaqja? Po, shkencëtari me Benin edhe Nilin udhtojnë për ta gjetur planetin e gjelbër. Edhe ishin shumë kurioztar me po planetin e gjelbër, se tan kohën flitet për planetin e gjelbër, dhe kështu që në fund arrin ta ndërtojnë, edhe një ka dokë shumë interesante, se për pas që ka pas karaktere, ka qenë edhe me ta kina lujt. Nuk i kina, jo veç shfaqe edhe s'pi shumë me pin, jo, kina lujt me ta, i na knaq me ta. Edhe na kam pranu shumë mirë. Kjo është rëndësishme. Kjo është rëndësishme. Ndërko, fëmijët në njërë din të dëvën edhe në siklet. A jenë njërë në njërë në siklet nga pytjet e tyre? A ty në skenë ose nga diçka qëfar ke interpretuar ti dhe pasaj nga publiku ke marrë vindë një pytje? Ka qenë aja që kam pritë. Ka qenë pozitive për mua. Fëmijët kanë qenë një korë. Kur i veshë diçka, po, të gjithë me një zëmë. Të gjithmonë a i shumë a që nuk u aktorë. Shumë interesantë dhe shumë e mirë për mua si aktorë. Tjep edhe një energjit mirë në skena, apo jo për të performuar e ndë më mirë? Ashtu është, po. Ndërko si ka qënë bashkëpunimi mes aktorë e regjizorë, me që ju kemi tashmë këtu të dy, dhe sa e rritë kështë si regjizora? Natyra, sinqeresht, është përmënaj edhe ne, edhe ju, në përshëmë ndryshe përnën me një gazetar, nështë të kështë pas 10 vjetë më atë vjetër, ndryshe me këtë kolegin që është paka shumë si generatë, edhe kjo është shumë e mirë, se kemi shie kohës, shie, abdini që kena... Këna hesë nga për tona, zbashku, abdën se jemi të rinja, kjo është e mirë. Paka shumë hapat njëjtë ka shku gjithka. Kjo është shumë e mirë që ina mirëve shumë mirë, është konkrete, kërkan ata që dënë, ka qef me kry për gjithsin, nuk është kështë të buti shpeshifnin, prova është pak me e me. Natyra, se ke dhe kështë emrë në qetë, lidhë me natyren. Po, citimin e kam pas në shfaqe në fënd, kër e kanë ndërtu planetin e gjelbërt. Ne dhe të jemi shpëtimtare të natyres. Më drejtaj që natyrë ka lavës. Kështë që ta zhonë jam shumë e sigur që i kam shpëtimtare me vete. Definitivisht ke një ushtri shpëtimtare, si ka qenë bashkëpunimi jotë me aktore në këtë rast. Me thonë drejtën, aktorve ju kam bërë shumë, se nuk din kërë me thonë jo, nuk din kërë me thonë që jenë të lodhur. Dhe me thonë tash jeta është me sfidat të ndryshme, din problemet me ilën jashtë, me hinë teatër, me hinë personaje, që së mundet me ndiku ku gjatë e këta. Edhe mi apat miren aty. Shumë e vërtet. Pasaj puna që fare e kam bërë tash, sidomas me fmi, është pak më ndishme edhe do të me pas kujdesin matë ma. Dhe me thonë tështë ta kesh dertin e skenarit, lojës, menagjimin e situatës, do me thonë që ndodhë aty në brenda në skenë, kështu që i përgëzoj për durimin, i përgëzoj për që më kanë duru mas fari edhe mu, edhe kërkesat e mija, kështu që falimdejtë që ndërëm publikesht. Na përqenë kë natyra e qetë këtu, por që në gjadive të provave, nuk e di sa keni qenë që, se regjizoret din dhe njëherë të jenë. Jo, e kërkan ata që e dënë, nuk është që dhe më dhënë është e rept, mirë po e kërkan atë që e dënë edhe... Pa tjetër, jo, se bëjmë shaka, në fakt, kjo është bota e teatrit edhe regjizorën në njërë do duhet jenë strikt për të vendosur disa gjërat të cilat i ka në mindja. Edhe në atë stresin e punës gjatë përgatitjes në e të njëri për vetës. Na kishme stres, bële pak para premieres e patëm një stres shumë të masa që pak, abëdhen patëm jo kuptime, abëdhen në kishë kopë stresi, abëdhen dika me qipë të dhe. Edhe natyra është shumë e menagjër mirë situatën. E menagjër. Kude isha dalë, dënë të menagjër, gjdo situatë e menagjër mirë edhe... Edhe gjithka ka shku mirë. Edhe për të përgjizor e vërtet. Unë e kërkoj shumë, këse kërë e di që ajë person e arrinë, unë e insistoj të ajë person, kështë që unë këm pas besim të këta dhe këm kërku të në kohën, kështë që... Pa titër. Ajë, unë nga një arri e më bërë nërbaza. Êshtë e kuptus me ndoshta dhe e falqme në këtë ratë. Do vazhdo bashkëpunimi mes ju të tyve, normalisht tashmë keni dhe premierat të tjera që nuk janë caktuar me data, se në tha regjizorja. Po, bese bashkëpunimi dhe të vazhdojmë më të tjeshtë. Bashkëpunimi po, shfaqja se ka fillu, shumë fëmijë në këthim brapa, se s'ka pas vend teatër, edhe shumë shkolla kanë kërku me ardhë me pas shfaqjen, do të këthejmë me repriza në bas festivalit Flakës Janari, sepse Flaka Janari në Gjelan, sa data është pak teatri ma i zëndë, e kështu që mas Flakës Janari,
do shkoj me repriza të ndryshme. Do riktheni. Ndërkaq me projekte të reja, do jenë sërish të dedikuar fëmijeve, botës e fëmijeve, apo edhe do të ketë edhe për të rritur, ndoshta? Unë nuk e di se jam një, dy, tre, po mënej, jam edhe me një shfaqje tjetër të regimi zoologjik, që kem bo me Florentin, gjithashtu, edhe ndo një serial, ndo njerë kur përnaftojmë, po jemi prezent, dje isha në të tre vllaznit, një skin me aktorin Ilir Tafa, që është nderë për mu. Me lujtë me tësë është njëri shumë i mirë dhe është shumë profesionist. Tjetër, e kemi edhe një event shumë, nëse mlejot ta të regoj, e kemi një event shumë të mirë që pëndollë për herë të parë në Gjilan, organizuar nga OJC Vargjevi, që është një ndër organizatat më aktive në Gjilan. Është, kanë me qenë 6 stand-upa të ndryshëm në teatrin e qytetit Gjilan, me aktor të ndryshëm. Para stand-upit do tjetë një koktej për musafirët kur të vinë të ftojnë. Pastaj pas stand-upit kemi muzik jashtë me band, i kemi do shtëpi zadrurit që pëndërtojmë me verë të vluare, me si verë ndimin ashtu. Ta pike për këtë sezon. Për mbyt, po, me përmbyllë ashtu që ka hije për mbytin, do bure do jenë pak me zjarë aty para teatrit si një 5 ose 6, nuk e di sa. Kështu që do jetë shumë mirë, juftoj, ta ndishtë këtë event, se për në më është të ndodhë për herë të parë një event me 6 stand-up-a. Na të regohet dhe njërë... Spethon festival, po është si, po mënej, loj event, është me 27-in, 28-in. 27-in dhe 28-in, pa tjetër, do ta kemi kështu në shënim dhe se jo më së të ndjekim. Do me thonë nesër dhe mas nesër, po është. Do jetë një agente në gjeshur, një agente në gjeshur për këtë fund vitë. Ideatori këti koncepti është aktori Avni Shkodra, më së të arëj, zbashku me drejtorin e Vargjevis, Migenin. E unë jam ati koordinatori i vullnetarve, i kemi ca vullnetarë për mi prit musafert. Jam e lonë involuar në këtë projekt. Shumë bukur, duke shumë bukur, një atmosfere mirë, një shfaqje që shkoj mirë, një shfaqje që dori për sëritet disa herë po ashtu për shkak të suksesit dhe kërkesave që kam patur. Kjo është e mira dhe plot eventin nga Gjilani. Ne ju falenderojmë shumë të dyve që ishit këtu, që ndrim nuk në mbeti shumë ko, por këmë mëngjesi është pak problematik. Unë gjithashtu përshëndesa dhe kolegë që kam qenë premier dje, se kam pas nderin me lutja dhe me aktorin me Kenan Gurgurovci. Po, mësi momenti haro. Kenan Gurgurovci, Gzim Busolje dhe Kreshnik Berisha. Sidomos, Kenani është për mu është një aktor i mirë dhe për mu është knasi gjithmon me lujtë me ta. Pa tjetër, mirë që na i kujtove në fakta. Një përgzim edhe kastës tjetër. Pa tjetër, gjithë atyre që kanë qënë pjesë kësa. Ju falenderëm edhe njërë shumë suksese, falenderit që na solët këtë atmosferën. Falenderit shumë të kësa. Falenderit shumë të kësa. Falenderit shumë të kësa. Falenderit shumë të kësa. Falenderit shumë të kësa.